Do të jemi sërish së bashku për të vijuar tani me një tjetër biset, sërish do të fokusohemi tek aktualiteti politik. Me mua në studio është në kryetari Partisë Demokratike, zoti Roland Beko. Mirëserve në studio, zoti Beko, kënaqësi t'jeni na dy CNN për të zhvilluar këtë intervistë së bashku për gjithë shka ka ndodhur gjatë ditëve të fundit. Në fakt nuk janë të pak ta zhvillimet. Politika shqiptare gjithmonë na surprizon, sikur se ishte edhe kjo marrëveshje. E arritur javën e kaluar të premten, kishte disa ditë, flitej për negociata, nuk ishte asgjë konkrete, derisa erdhi e premtja që u finalizua një marrëveshje që u produkti së cilës ishte arritja e dy marrëveshjeve, e dy komisioneve hetimore të kërkuara nga opozita. Përse erdhëm deri këtu fillimisht, kur kishte negociata dhe diskutime me Partinë Demokratike Zyrtare? Çfarë ndodhi rrugës? Unë ju falenderoj për ftesën, është kënaqësi gjithmonë që të jem me ju në studio, megjithëse nuk ka rënë rasti të jem rrallë me ju. Në fakt ju flisni për marrëveshje me drejt, por ne nuk kemi parë rende një marrëveshje të bërë publike, se kemi lexuar një të tillë, sepse kur arrijnë marrëveshjet, ato kanë objekt, kanë afate, kanë qëllime, dhe bën transparente për publikun, se tek e fundit një marrëveshje duhet të prodhojë të mira publike, domethënë duhet të jetë në interes të publikut të gjerë. Jo thjesht dy partive politike që ulen dhe e ndërmjetësojnë atë ose le të themi e negociojnë atë. Kështu që në optikën tonë ky është thjesht pazar i radhës. Pse është pazar i radhës? E para njëherë se nuk prodhoi dot të mirë publike, as mirë politike për partitë tjera shqiptare, si ato që përfaqësojnë parlament dhe ato që nuk përfaqësojnë parlament, por mbi të gjitha është një pazar, sepse ju e patë që nuk realizuan dot as fillimin e tyre për të cilin ata pretenduan se protestuan për 5 muaj me radhë, që ishte realizimi i 8 komisioneve hetimore. Nuk e bën, nuk arritën dot këtë. Përse? Dhe nuk arritën sepse s'kishin mundësi të arrinin. Edi Rama u tërhoq Partia Socialiste apo u bindën, nuk kënaqën me dy komisione. Shiko, Bruna, qëllimi tyre... Opozita, dhe përse u kënaq me aq? Qëllimi tyre, kur themi tyre i Sali Berishës që i drejton ata, prej 3 vitesh është thjesht të bëj çdo lloj strategjie kundër dy kundërshtarve. Një kundërshtar që po e mund dot janë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe një kundërshtar tjetër që i duket i fragjil, po që mund të mundet nga ai, që jemi ne, Partia Demokratike Zyrtare, pjesa tjetër e opozitës, sepse tek e fundit ai kërkon thjesht të realizojë monopolin e opozitës, të jetë ai në krye të opozitës. E para e dyta ka dhe një